Studentët e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës janë vetë organizuar dhe kanë bojkotuar mësimin, pasi pretendojnë se administrata ka ndryshuar rregullat për pagesat e shkollës. Ata kanë sqaruar se fakulteti kërkon që të paguajnë brenda datës 15 dhjetor tarifën e studimit në një kohë që vitet e mëparshme ata e paguanin në fund të muajit janar, periudhë kjo që përkonte edhe me nisjen e sezonit të parë të provimeve. Veç kësaj, studentët kanë renditur dhe disa kërkesa të tjera, ku mes tyre dhe heqjen e pagesës për kreditet e provimeve të mbartura dhe pagesën me kostet e tarifës të studimit. Mbi 100 student kanë firmosur dhe një peticion, dhe derisa të marrin përgjigje nuk do të shkojnë në mësim. Studentët janë mbështetur dhe nga lëvizja për universitetin.